Përshëndetje miq. Sot do të flasim për 15 gjërat e zakonshme që i bëni gabuar çdo ditë. Para së gjithash, lidhja e shufrazeve. Shumica prej nesh i lidhin ato në një mënyrë që krijojnë një çmend në këmbë. Por, nëse i lidhni ato në drejtim të kundërt, ato do të jenë më të qëndrueshme. Të dytën, bëni atë se si përdorni dezodorantin. Shumica nuk e pret që dezodoranti të thahet para se të veshin rrobat, çka mund të shkaktojë njolla. E treta, përpunimi i frutave dhe perimeve. Shumica prej nesh i lën ato në tavolinë përpara se t'i hanë. Por, kjo i bën ato të humbasin shumë lëndë ushqyese. E katërt, përdorimi i fletës së saj. Shumë njerëz e përdorin atë në mënyrën e gabuar, duke e vënë në anën e pasme të saj, kur në fakt duhet të jetë në anën e përparme. E 5. Përdorimi i fermenave. Shumica nga ne e hapin fermën nga sëmajti, por në fakt është më mirë të hapni nga djathtas për të minimizuar tensionin. E 6. Drejtimi i makinës. Shumë prej nesh e mbajnë dorën në timon në pozicionin 12:00 ose 6:00, por në fakt është më i sigurt në 9:15 ose 3:15. E 7. Rëfimi i historive. Shumica prej nesh i rëfejnë ato në mënyrë kronologjike, por në fakt është më interesante t'i rëfesh ato në mënyrë që të krijojnë tension. E 8. Përdorimi i telekomandës. Shumë prej nesh e përdorin atë në mënyrë të gabuar, duke e mbajtur atë drejtuar drejt televizorit në vend se në drejtim të antenës. E 9. Përdorimi i foljes. Shumica prej nesh e përdorin atë në mënyrë të gabuar, duke e mbajtur atë në anën e gabuar, kur në fakt duhet të jetë mbajtur në mënyrë që të drejtojë zërin tuaj në drejtimin e duhur. E 10. Përdorimi i çantës së dushit. Shumë prej nesh e vënë atë mbi dush, por është më mirë ta vendosni atë në dush për të koncentruar ujin nga trupi juaj. E 11. Përdorimi i mirë i çelësit. Shumica prej nesh e vendosin atë në mbyllse me presion, por në fakt është më mirë ta shtroni atë në mënyrë që të mos e dëmtoni. E 12. Përdorimi i tavolinës. Shumë njerëz e përdorin atë si vend për të vendosur gjërat, por në fakt është më mirë ta përdorni atë si një vend ku mund të punoni ose të relaksoheni. E 13. Përdorimi i lavamanit. Shumica prej nesh e mbushin atë me ujë, por në fakt është më mirë ta mbushni me ujë të ngrohtë për të minimizuar rrezikun e baktereve. E 14. Përdorimi i tryezës së natës. Shumica prej nesh e përdorin atë si vend për të vendosur librat, por në fakt është më mirë ta përdorni atë si vend ku mund të ruani gjërat e rëndësishme. E 15. Përdorimi i tufave të kuzhinës. Shumica prej nesh i lën ato të mokra pas përdorimit, por në fakt është më mirë t'i thajmë ato menjëherë pas përdorimit për të minimizuar rrezikun e baktereve. Tani që i keni mësuar këto, shpresojmë që të përdorni këto këshilla për të përmirësuar rutinën tuaj të përditshme. Faleminderit që na ndiqni dhe mos harroni të na përkrahni me komente dhe pëlqime.